Mirëmbrëma të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Sot jap mirëseardhjen një supermarse dhe një mësuese, në fakt ajo është me origjinë italiane dhe do t'na tregoj që historinë e saj në fakt shumë interesante që në vitin 99 ajo ka ardhur në Shqipëri. Në fakt bashorti i saj është shqiptar dhe do t'na tregoj çfarë ka ndodhur në atë kohë, si ka shkuar jeta e saj e kështu me radhë. Pra një italiane në Shqipëri. Concetta Marotta është me mua dhe i jap mirëseardhjen. Përshëndetje Concetta. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë komplimentoj mirë për shqipen, ti flet një shqipe perfekte, kështu që nuk besoj se do kemi probleme në komunikim. Për faktin që kam si theti shumë vite këtu në Shqipëri, prej vitit 99 kur erda për herë të parë e gjatë pushimeve verore. Ishte momenti në të cilin kishim vendosur sincerisht, drejt për drejt të martoheshim, edhe ishte momenti për tu njohur me familjen e burrit nga Berati. Nga Berati, po para se të shkojmë të ky moment, unë dua të di si ka nisur historia juaj. Ju jeni njohur me bashortin tënë, Muharrem, në Itali. Unë u lidha me Muharremin në vitin 99 në qytetin e Trentos, në Itali, në ambientin universitar, kur Muharremi ishte duke mbaruar drejtësit. Lindi një histori dashurie e sinqert, aq e sinqert që përfunduam me një martese në vitin 2001. Dhe të tha ai që do postohemi, do transferohemi në Shqipëri? Atëre, projekti me Muharremit ishte të kthej prap në Shqipëri. Ndërkohë unë kisha programet e mia të nisja për një vend, për një eksperiencë jete e jashtë, për të bërë një eksperiencë vullnetarizmë. Edhe në fakt u bashkuam disa gjera, idealet tona, projektet tona për të ardhmen, martesën, një lidhje për gjithë jetën. Jo, jam kurioze të di çfarë ke menduar, sepse nuk besoj se kishe menduar të ardhmen tënde në Shqipëri. Absolutisht jo, por është vërtet që unë ndoshta kam lindur me një identitet të hapur ndaj diversiteti, ndaj kulturave të ndryshme, kam qenë gjithmonë shumë kurioze, nuk kam pasur kurrë frikën për diversitetin, më shumë, për më tepër, përkundrazi, më ka ngacmuar diversitetin, sepse kam vlerësuar gjithmonë si një pikë pasurimit, për njeriut. Edhe kështu ndodhi, në fakt. Pra, ti nuk e kishe problem që do vijë në Shqipëri dhe të jetoje një jetë totalisht të re? Absolutisht, ndoshta për moshën që kisha 23 vjeqë, kam qenë pak naive, mund të themi ashtu, sepse nuk e kisha parashikuar vështirësi që mund të përjetoja në të ardhmen. Por entuziasmin, kurioziteti, dashuria më ka sjell këtu. Edhe mbas 20 vite jam akoma këtu me të njëjtën bindje. Me të njëjtën bindje dhe me të njëjtën buzëqeshje. Me të njëjtën buzëqeshje, është e vërtetë se vështirësi, jeta ka vështirësi kudo. Por si më shikon ti? Në fakt të shoh të ambientuar, po do të pyes edhe për sfida, se besoj nuk ka qenë shumë e lehtë, ti nuk e ditur shqip që ku ka ardhur këtu, ëh? Absolutisht. Ka qenë gjua fillimisht. Nuk ishte vetëm çështja e gjuhës, e mentalitetit, e situatës të Shqipërisë atëre, pavarësisht që tani është përmirësuar goxha. Ka diferenca. Ka diferenca. Megjithatë ti nuk je vetmja që ka bërë këto ndryshime, ka shmartuar me një shqiptar, ka disa. Por ne kemi një tjetër vajzë të ftuar, por kësaj edhe përmjet Skype-it dhe unë me një herë jap mirëseardhjen Ilaria Paoli. Në fakt historia e saj me Shqipërinë nisi në 2016. Ilaria, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, dashur. Ti ke njohur bashortin tënd, atëre i dashur jot, sot bashorti jot, edhe në fakt ti ke 5 vite që jeton në Shqipëri, Ilaria, apo jo? Po, sakt. Na trego pak historinë tënde, si e njohur me burrin tënd? Po, kam njohur burrin tim, bashortin tim, në Itali. Ishe, dhe me thëmë, me kompanjen time, kishim ca shoqëri bashkë, edhe
me këta shoqëria, bashkëbash, jemi bërë shokën e ne, sa jemi pëlqen një tjetri, edhe jemi lidhë. Edhe ishim ene shumë afër me shtëpi, edhe për këtë gjë, domethënë ne ka lidhë edhe më shumë. Ilaria, ti je 22 vjeç. Pra, ke 5 vite, pra 17 vjeç ke marrë vendimin për të ndryshuar totalisht jetën tënde, po sa e vështira ose sa e lehtë ka qenë për ty për të marrë këtë vendim? Nuk ka qenë as e vështirë ne as e lehtë. Domethënë ishte një mendim që kam bë, domethënë e kam menduar shumë. E kam menduar ne me prindit e mi, dhe me thonë kam flat shumë me prindit. I kam thonë që kjo ishte dëshirin tim, edhe desha me shku me bakshartin tim, se dhe me thonë kjo ishte zjedhë ime. Qfar të thanë prindërit kur ti se shiko se unë do jetoj në Shqipëri? Kështu, dhe me thonë në filimi ishim pak e mërzit se isha kom më vogël, po ma kanë thonë qofë se ti je lumëtur edhe kjo është gjo që ti do me thonë do botë, ne jemi lumëtur sepse ti je lumëtur edhe kjo ishte. Ilaria, erdi momenti që ti u zhvendose përfundimisht në Shqipëri, si kanë qenë, qëfar me ndove impresioni ju t'i parë për Shqipërinë? I parë fare. Po, i parë fare, do me thonë, më ka pëlqyer shumë, sepse unë sa kam ardhur këtu, herën e parë, më ka pëlqyer shumë persona, se ishin shumë të dashme, shumë të afrushme, edhe kjo gjë, unë nuk e di, më ka pëlqyer shumë, se këtu nuk janë njësoj, edhe kjo ishte... Ka ndihmuar dhe fakti që flitet dhe italishtja në Shqipëri, kështu që ke gjetë një teren. Po, kam njohur shumë persona që flasin italisht, e ne do me thonë familja, bakshortin tim, dhe ca njërës tjetër, masnaj, kam punën e call center, ne kam njohur më shumë persona, dhe kjo gjë do me thonë, më ka ndihmu shumë. Ilaria, ti dhe ti me Shqipen qenë kështë shumë shumë mirë, komplimenta dhe konqeta dhe ti jeni shumë mirë, vërtet sepse Shqipja nuk është një gjuhë e letë. Nërko, unë di që gjuhën Shqipe ke mësuar falë mbesës 3 vjeçare dhe bashortit tëndë. Po, kjo është në fakt një historie që unë të regojsh njerëzim, e ne dhe më thonë përbëj qika latë, se është dhe më thonë e vërtet, e ne... Përveç kësaj, është në kuriozitetin tim, sepse unë, dhe me thënë, punojshë ashtë gjithë ditën e call center, edhe nuk isha mundësi me mësu Shqipë. Deri, dhe me thënë, betëm darker, ku dhe gjo isha bëkshartin tim, e fol me prindit dhe me kunatin tim, edhe më përgjitë shumë, dhe me thënë, kur ishin të fol, edhe unë pyste për herë bëkshartin tim që do me thënë këtë fjalë, se më gjitë në menja, më përgjitë si do me thënë si kështu, si fjale, bravo, edhe për këtë gjohë kam pësu, do me thënë, mas neve shavash mirë sa Shqipe sa më mirë. Ndërkohë të priti një familje tradicionale shqiptare, Ilaria, apo jo? Në fakt, jo, ishin, dhe me thonë, kanë qenë shumë vite në Itali, dhe familja në bakshartin tim, dhe me thonë, ca gjona, ma kanë shpigu tradicionale, po ishin, dhe me thonë, familje shumë normale, shumë të thjeshta, e në shumë të mirë. Ne po shumë disa foto, ju keni bërë dasëm? Po, kemi bërë dasë më këtu në Shqipëri. Tradicionale? Në Tiranë, po, tradicionale. Kemi bërë një javë fikse si këtu dasë më. Kemi bërë në një ditë vale. Edhe u kënaqë shumë se ishte një gjë shumë ndryshme nga festa që bëjmë ne në Itali. Ma merë mëndja. Ilaria, më lejo të pyes pak edhe Concetën që kam në studio. Jeni të dyja italiane dhe pa tjetër eksperiencat i nxajnë, po edhe s'nxajnë, kështu që duhet të pyes... Që ndoshta kaluan vite... Kanë kaluar vite... Ndoshta nga theksi i Larjes, ndoshta burin e ka nga Veriu... Nga është buri i Larja?
Nga Bërcull. Nga Bërcull. Ndërkohë ti e ke nga Berati. Unë kam nga Berati. Ti e ke të butë, theksin. Ke pak. Themi se po. Tani më trëngo pak, edhe ti ku erdhe në Shqipëri, besoj që ke pasur ato tjetër mentalitet, tjetër ide, si të priti familja dhe çfarë marrëdhënie e krijove me vjerën? Atëre, kur thash për herë të parë erdha në vitin 99 si një tëftuar në një të dasma e kunatit. E, në atë si situatën tuk? Kam qenë edhe krushkë, të dasma e Petritit dhe Teles. E, një tjetë koncept, ose edhe një Italia në existon kjo... Mënyra e celebrimit tjetër ndryshme, tjetër ndryshe. E, normalisht për mua ka qenë një pushim, nga çdo pikpamje, prandaj u knaqa, pavarësisht se në fakt para ca diteve u smura me temperaturë të lartë, me pastaj më kishin shpjeguar se edhe shqiptare kur vinë në Shqipëri e kanë këto ndryshimi klimës, ujit, kështu, por kisha vlerësuar shumë situatën festive bashkë me mikpritjen, se në fakt përveç dasmës isha unë diçka të re për familjen. Prandaj dasmën tënde si e kujton? Si ka qenë? Dersa mbas 2 viteve edhe ne u martuam në Shqipëri, por para një jave u martuam në Itali, prandaj ne kemi bërë 2 celebrime, një në kishë në Trento. E, mas një jave edhe ne në Shqipëri. E kam përjetuar dasmën në Shqipëri me një knajsi, me një letësi, sepse ne ishim të martuar në fakt të gjitha të ankthin, stresin nga që të jepë dasma, e kisha kaluar, edhe u knaqa në një mënyrë integrale. Përfundimisht kisha bërë edhe një dhuratë të gjithve, familjave më shumë, moremit më shumë, duke veshur fustan tradicionale berace. Duke veshur me kostum kombëtar po, të beratit. Kostum berace, po, si nuse, berata. Sa mirë, si të duk vetja në këtë kostum? Shumë bukur, e kam një kujtim tepër të fortë, edhe kam dëshirë ta e kam thënë edhe vajzave të mia, se unë linda edhe 2 fëmi, pastaj. Kanë lindur ku fëmijët? Jo, të dyja kanë lindur në Itali. Francesca, sepse është fëmija e pare, kisha dëshirë unë të rria afër mamit, dërsa Agnes kanë lindur para kohë, gjatë pushimeve në Itali. Edhe kështu që i ka të dyja... Raste të ndryshme kanë lindur të dyja. Vajzat pa tjere flasin edhe Shqipë edhe italisht në mënyrë perfekte? Janë, po, perfectamente bilingue. Bilingue. Po. Më tregu pak edhe marrëdhënien me prindit e tu, me prindit e bashortit. Si merren vesh, si diskutojnë, a kanë kontakt, a kanë komunikim? Atëre, kanë një mangësi normalishta, sepse nuk kanë një gjuhë të përbashkët. Ka shumë respekt, ka shumë afeto, nuk mund të flasim për dashuri. Respekt. Respekt, ka shumë respekt, edhe sepse ka shumë diferencë moshe midis tyre. Sepse prinderit e i kam goxha të re, dërsa për faktin që moremi është fëmija i fundit nga 6 veta, i ka prinderit të moshuar. E kuptoj. Po që kanë respekt? Marrëdhënie ka respekt, flasin, por gjithmonë vjerim përpiqet të thoj diçka, po, disa fjalë, Rosario, come stai, përshëndetje, edhe prinderit e mi, avash-avash kam filluar të përdorin fjalet shqipo. Shumë mirë. Ilaria, më tregu pak tani të pyesë dhe Ilaria, si kanë qenë ato ditët e para ose vitet e para, si, a ke pas ndo një gjë që të duk paradokse për ta bërë, si nuse tashmë shqiptare? Ja, dhe me thënë, nuk kam pas asiloj problemi. Cila është një gjë që të bën përshtypje më shumë në kulturën shqiptare, që ti akoma nuk arrin të adaptohesh?
Jo, dhe më thënë, jam adaptuar me çdo gjë, se vetëm gjë në fillimit që nuk isha pa ke mu, ishte kjo gjë që kur vin njerëz, do qeras me një gjë, me karamele ose me një limonat. E në këtë gjë, më ka shpyr guder në fillimi vjera ime, si do bëhet, edhe si do. E ke bërë? Po, e kam bërë. Me tabaka, njerëz, me gjitha? Po, me gjitha, me kafe turke, ta herë. A ka në një gjë që ti thua jo, nuk e bësë, unë jam i italiane, nuk marrë pjesë? Ja, s'ka, dhe me thënë, asë një herë, se kam qef, dhe me thënë me mësu, se jam këtu e në kështu kam qef, me mësu çdo gjë që bëni ju. Të merë mali për Italinë, qatë mungon nga Italia që nuk e gjenë në Shqipëri, ose që ke gjetur në Shqipëri, po se ke pasur në Itali? Gjëna që më mungojnë më shumë nga Italia është ushqimi, do me thënë kuzhina italiane. Se ka shumë restorante këtu italiane. Në fakt po, ka shumë dhe kam qenë me shumë restorante dhe shumë të mirat. Po, janë ca gjëna, këtu ke, do me thënë, nga qyteti imi, që janë tipike dhe atje për shumë nuk i gjej dot. Edhe vetëm janë ca gjëra që mungojnë, për shembull focaccia është një gjë si tip bukë, po që është shumë e mirë, edhe atje nuk është. Ilaria, sipas mendimit tënd, cilat janë gjërat të përbashkëta që kanë dy popujt? Besoj, do të thonë kjo gjë që si ta shpjegoj, që edhe do të thonë në Shqipëri, do të thonë në shqiptare dhe italiane jam shumë të dashme, do të thonë janë mikpritës. Afrojnë shumë, bravo, janë shumë mikpritë me njëri tjetrin. Se këtu ke, domethënë këtu ke veriu kur jam unë, tani është pak e ndryshme, po përpara në kohë domethënë kur ishin prindit mi të ri, ishte njësoj. Se më ka shpjeguar për herë babin tim, edhe kur dëgjojmë historinë këta gjëna, domethënë ishin këta gjëna ishin njësoj. Edhe mendoj se kjo është gjë që bashko Shqipëria dhe Italia. Ti na the gjëra që na bashkojnë, ko që na do na thot gjëra që i ndajnë këto dy shtete. Ti është sinqert. Mund të themi se Italia nuk është një, është endar me disa krahina. Mirë. E atëre mund të themi, po, edhe këtu, po mund të themi se Italia të jugut, është me ngjashme me mentalitetin, me kulturën, me rolin e nusës brenda shtëpisë. Dërsa në veri, ku kam jetuar unë, ku jam rritur unë, ka një mentalitet ndryshe. Edhe këtu, me të ftohtë, po, edhe në marrëdhënie midis burrit dhe gruas, pozicionin e vende pune. Këtu në Shqipëri jemi në një farë mënyre duke ardhur në një pavarësie të gruas. Jemi në vazhdim, jemi në rritje, jemi në ndryshim. Në ndryshim. Por unë për fatë të mire, normalishtë, kam jetuar marrëdhënien time me burrin tim këtu në Shqipëri, gjithmonë brenda një liris maksimale. Kam bërë zgjedhjet e mia, kam edukuar fëmijët e mi bashkë me burrin, duke balancuar përgjithsinë. Ka tani po arrin barazin. Flasim për po. Barazin gjinore. Ndërkohë ti je edhe mësuese. Po, kam qenë mësuese kur unë lidha me Muaremin, kisha 7 vjetë që isha duke punuar si mësuese në shkollën fillore, duke mik pritur edhe fëmi shqiptare nga Macedonia që vinin në Itali. Pastaj, në vitin 2001, kur u transferova definitivisht në Shqipëri, kam punuar gjithmonë si mësuese italishte pranë një shkolle private, pasaj pranë ambasades italiane në zyrë kulturore, gjithmonë si mësuese italishtes. Kam punuar edhe pranë një call centeri, tani që Ilaria e kam përmendur, kam punuar 3 vite si formatrice linguistika,
Edhe përfundimisht para 3 vjetesh u realizova një ender që kam pasur, që kisha të hapja një shkolle. Edhe të gjuhës italiane. Të gjuhës, po, italiane, e shkollë ndërkombëtare e njohur nga Ministria të Arsimit të Shqipërisë, bashkë me dy kolege italiane, se nuk kemi vetëm ne italiane në Shqipëri, ka gratë të tjera, me të cilet kemi hapur shkollën italiane, që përfshin edhe parashkollorin edhe... Pra vazhdon të jesh mësuese? Po, po, kam qenë në profesionin tim gjithmonë, normalisht duke përforcuar kompetenca. Bravo. Pra e ke gjithur vetën tënde në Shqipëri dhe këtë mund të themi me gojë të plotë. Po, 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 po. Ndërko, Ilaria, ti edhe fotografe, apo jo? Po, sakt. Ti e fotografe, pra ti e ushtron profesionin tënde dhe në Shqipëri, pra të ardhmen tënde e shenë në Shqipëri. Edhe kur të zironi familjen, edhe kur të bëni fëmijë, këtu mendoni ti rrisni, mendoni ti shkolloni në Itali, si janë planet edhe ëndrat? Po, pa tjetër. Plane është një në këta, dhe më thënë, unë sa më shpet do hap një studio fotografe në Tiran, dhe më shnaj për, dhe më thënë, për pjesën e familja, më besoj se do rrisë fëmijë këtu, se si këtu e nëse në Itali është një soj, se dhe më thënë, në qofë se është familje mirë, në qofë se di me eduku fëmijë, nuk ka nevoj për gjënë në tjera, po. Edhe shkolla dhe me thonë këtu do bëjnë. Ilaria, para se të përshëndes dhe të falenderoj për këtë, duat më thuash vetëm një gjë që për të cilën ende nuk je pajtuar totalisht, pra nuk e pranon nga kultura shqiptare. Cila është, sinqerisht? Të më thonë, nuk e di, nuk është që kam diçka që... Së të pëlqen, është normale që mos të të pëlqej. Po, po, po... Ja, nuk ka diçka, me vërtet. I ke pranuar të gjitha? Po, me vërtet. E vërtet. Gjithë gjona, po. Nuk kam diçka që jam pënuar ose diçka që nuk me pëlqen me bo. Jam, dhe me thënë, jam shumë lumëtër dhe çdo gjë që kam bo me vendim. Po, në fakt, duket se je lumëtur, duket se je mjaft pozitive dhe këtë reflekton edhe në portretin tëndë. Ilaria, unë të përshëndes, të falenderoj shumë. Shumë falenderit dhe juve. Dhe suksese në profesionin tëndë, dashur. Shumë falenderit. Falenderit. E falofshim mirë. Mirë, Konçeta, dhe du të ambyllim me ty, më thua edhe ti diçka për të cilën ti ende nuk e pajtuar. Atëre, ndoshta për faktin që unë kam më shumë vite këtu në Shqipëri, mund të konsideroj aspektin e bashkëpunimit gjatë në ambientin e punës, edhe mund të them se midis me shqiptaret, edhe midis shqiptareve, ka vështirësi të punojnë në ekipë. Krahasimin është akoma... E vështirë. E individualiste puna shpeshtua? Po, se ka një frikë në një farë mënyre e analizoj unë këshu. Ka një frikë, ka frikat e ballafaqimit. E kuptoj. Kurse në Itali nuk është shumë e theksuar kjo gjë? Unë për përvojën time në Itali, deri vitin 2001, nuk kam pasur këto problem. Kur isha në punë edhe kisha nevojë për një këshilë, e kërkoja. Kur më kërkoni një ndimë e jepja, pa paraqitur, pa probleme. Kurse këtu e ke pak më vështirë, po me gjitha të, unë të shoh dhe ty shumë mirë, si me Ilarien, si që thash. Konçeta, të falenderoj shumë për këtë intervjist, që të vërtet kënaqësi që të njoha nga afër, dhe shpresoj të kesh sa më shumë sukseset e ti në biznesin tëndë. Faleminderit edhe unë të ftoj të shkolla jonë, për mua do të ishte një kënaqësi të tregoja se ambienti ku jetë. Me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë, Konçeta. Do të vi pa tjetër. Faleminderit. Shkojmë në publicitet, shihemi pas pak.